Por e dytë matematikës, tema është probleme me raport të dhe me përpjestim. Para se të vazhdojmë, ju kujtoj që librat do t'i bani hapur në faqet 124 dhe 125 dhe shikimin e videos të shoqëroni me libra hapur për kuptuar më mirë se çfarë shkruhet dhe çfarë kërkohet në këto dy faqe. Për këtë temë simore, rezultatet e të nxënit janë: nxënësi shpreh me raport pjesët kundrejt njëra tjetrës. Nxënësi përdor raportin me përpjestimin për të zgjidhur situata nga jeta reale. Ushtrimi 1 thotë diskuton me shokun se si do të zgjidhësh secilën nga problemet e mposhtme. Në çë raport të ndron pjesa e ngjyrosur me atë të pa ngjyrosur me atë të ngjyrosur. Kur diskutojmë me njëri tjetrin, mendimet mund të jenë nga më të ndryshme, por një mënyrë zgjidhje është ajo e numërimit të pjesëve të pangjyrosura dhe pjesëve të ngjyrosura. Dhe këshiriti i parë, të pangjyrosura kemi 1 pjesë, 2, 3, 4 pjesë, ndërsa të ngjyrosura 2, 4, 6, 8. Kështu që raporti i pjesës së pangjyrosur me pjesën e ngjyrosur është 4 me 8. Mund të shkruani edhe 4 të 8 se pjesë, e thjeshtuar është 1 e 2-ta. Për rastin B, raporti është 9 me 3 dhe për rastin C është 3 me 9. Vazhdojmë me zgjidhjen e ushtrimeve që janë në këtë faqe dhe shikojmë ushtrimin numër 2. Në një kuti ka 20 kube gjithsej, nga këto 13 janë të kuq, të tjerët janë jeshil. Ka dy kërkesa, kërkesa e parë, cili është raporti kubeve jeshil me të tërë kube që mbledhen në kuti, kërkesa e dytë, cili është raporti kubeve jeshil me kubet e kuq. Përgjigjuni me thyes. Atëherë, arsyetojmë në këtë mënyrë. Ne dimë që nga të 20 kube, 13 janë të kuq, kështu që jeshil ngele 20 minus 13 baras me 7 kube jeshil. Atëherë për përgjigje të pyetjes së parë, cili është raporti i kubeve jeshil me 3 kubet, shkruajmë raporti 7 me 20, sepse 7 kube në të gjithë kubet janë me ngjyrë jeshile. Pra raporti kundrejt të tërës është 7 me 20. Kujdes, do ta mbani mend këtë sepse do të duhet në zgjidhjen e detyrës së shtëpisë tek fletoja e punës. Cili është raporti kubeve jeshil me kubet e kuqe? Ne përgjigjuni me thyes. Në raporti kubeve jeshil me të kuq është 7 me 13, do të thonë 7 kube, çdo 7 kube e jeshil, 13 janë të kuq me thyes 7 në 13. Ushtrimi 3, 15 minuta shëtitje me vark në liqen kushtojnë 450 lek. Sa lek kushton një orë shëtitje me vark? Atëre këtu jemi tek përpjestimi, tek madhësit përpjestim të drejt, dy janë madhësit në majhën pjesën të problem, është koha në minuta dhe sasia e lekve që paguajnë që janë përpjestim të drejt. Në fillim, duke ditur që 15 minuta kushton 450 lek, ne mund gjenë sa lek kushton 1 minutë shëtitje. Atëre 1 minutë kushton do të kushtoj 15 herë më pak, 450 si për 15 bazë me 30 lek. Nërsa 1 orë, do të kushtoj 30 herë 60 baras me 1800 lek, arsyeja është se 1 orë është 60 minuta. Ushtrimi numër 4. Një fermer u bleu disinfektant për bimet e kopshtit të tij. Instruksionet e përdorimit thonë që 50 ml disinfektant duhet përzier me 1 litër ujë. Kërkesa e parë jepi një raport më të thjeshtë të disinfektantit me ujë. Atëherë çfarë dimë neve? Ne dimë që 50 ml duhet përzier me 1 litër ujë, ose 50 ml me 1000 ml ujë. Kështu që raporti është 50 ml me 1000 ml. E shkruajtur kjo si thyes është 50 të 1000. Thjeshtuar me 50 del 1 e 20. Kështu që raporti më i thjesht është 1 me 20, që ka kuptimin 1 ml disinfektant duhet përzier me 20 ml ujë. Kërkesa B. Sa ujë duhet të hedhë fermeri nëse planifikon të përdorë 20 ml disinfektant? Atëherë pasi kemi zgjidhur kërkesën e parë, kjo kërkesë është e thjeshtë për të zgjidhur, se ne dimë për 1 ml disinfektant duhet 20 ml ujë, atëherë për 25 ml disinfektant do duhet 25 herë më shumë, pra 25 herë 20, 500 ml. Nëse kemi tani 2.2 litër ujë, sa disinfektant duhet të përdorë? Në fillim 2.2 litri i kthehen në mililitra, që 2 litra bëjnë 2000 mililitra, 1.2 litra i litrit është gjysmë litri ose 500, gjithsej 2500 mililitra.
Atëherë ai duhet përdorur 2500-550 bazë me 525 ml dizinfektant. Ushtrimi nëmër 5. 1/3 e nxënësve të një klase përdor syze. Nëse klasa ka 18 nxënës pas syze, sa nxënës janë gjithsej, përqendrohemi tek thyesa 1/3. 1/3 e nxënësve të një klase përdor syze. Do thotë që raporti është 1/3. Që ndryshe do të themi në domethënë çdo 3 nxënës, një nxënës përdor syze. Atëherë në 18 nxënës, 18 nxënës, po të arsyetojmë tani që janë një nxënës pas syze, një në çdo 3 nxënës përdor syze. Kështu që syze do të përdori gjithse 6 nxënës. Dhe gjithse do të jenë 18 nxënës pas syze, 6 me syze, bazë me 24 nxënës. Ushtrimet 6 dhe 7, juve do t'i punoni vetë, shikoni se si ka dalë këto rezultate që janë shkruar në këtë tabelet që shikoni këtu. Dhe domeni për detyrë shtëpije, në fletorën e punës së faqen 69, do t'a plotësoni duke lidhur me shigjet figurat me ato raportet që janë shkruar aty. Kujdes, raportet që janë shkruar aty janë në formë thyesore, pra janë në formë thyesore, dhe janë të thjeshtuara. Për udhëzim, shikojmë raporti 5/10, ndryshe shkruhet 5/10 ose 1/2 duke thjeshtuar me 5, ose raporti 6/18 shkruhet 6/18, që është barabartë me 1/3 e thjeshtuar. Aty do të keni kujdes, sepse kërkesa duket se është raportin kundrejt të tërës. Ju uroj një ditë mbarë dhe ju kujtoj që duhet të dërgoni detyrat e shtëpis të zgjidhura në Edmondo për para orës 17:00.